Gjatë 24 orëve të fundit, në nivel kombëtar janë kryer 830 testime për të dyshuar të prekur COVID-19 dhe janë identifikuar në total 147 raste pozitiv COVID-19, ndërsa të shëruar rezultojnë 53 qytetarë. Shpërndarja gjeografike e rasteve pozitive ditore vijon me 67 raste në Tiranë, 12 raste në Lezhë, 11 raste në Berat, 10 raste në Shkodër, 9 raste në Fier, 7 raste në Kruj dhe Korçë, 5 raste në Kamës, 4 raste në Kavaj dhe Vlorë, 2 raste në Kurbin, Elbasan, Lushnje, Gjirokastër, nga një rast në Durrës, Vau i Dejës, Selenicë.